Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Tradhtia i tronditi martesën. Kjo është gruaja e famshme e Behar Merës. Një ngjarje e bujshme ka tronditur botën e spektaklit shqiptar pasi janë bërë publike detaje të reja rreth martesës së Behar Merës, të njohur për shumë prej roleve të tij në televizion. Spekulimet rreth një tradhtie janë bërë të njohura duke lënë të gjithë në pritje të informacionit të vlefshëm mbi këtë situatë të ndërlikuar. Burime të afërta tregojnë se një grua e njohur, e cila po përflitet si shkaktare e tensioneve në martesën e Beharit, ka qenë në qendër të diskutimeve. Identiteti i saj është bërë objekt vëmendje duke shkaktuar një valë reagimesh në rrjetet sociale. Ajo ka qenë e pranishme në disa evente dhe duket se lidhja e saj me Beharin ka pasur përmasa më të thella se sa pritej. Sipas tregimeve nga miq të afërt, Behar Meres duket se i ka ndodhur një periudhë e vështirë pas këtyre zbulimeve.